Kombëtarja shqiptare U15 barazoi 1-1 në ndeshjen e parë miqësore ndaj Maqedonisë së Veriut, sfidë e cila u luajt pas ditën e sejmës në stadiumin Gjorgji Kyçyku në Pogradec. Një ndeshje luftuar nga të dyja skuadrat që në fund u mbyll me paqe. Shqipëria U15 dominoi takimin që në startin e ndeshjes dhe krijoi raste të mira shënimi, por goli erdhi vetëm në minutën e 34 me Matia Xhemalin. Sulmuesi shqiptar realizoi një gol shumë të bukur dhe pjesa e parë u mbyll 1-0 për Kuqezinjt. Gjatë fraksionit të dytë, trajneri Armand Dama kreu disa zvendësime në fush duke u dhënë mundësinë thuajse të gjithë lojtarëve të tregojnë cilësitë e tyre. Maqedonia e Veriut gjeti rrugën e rithës në minutën e 80 dhe vendosi baraspeshën. Pavarësisht pësimit të golit, Shqipëria nuk e uli ritmin dhe vetëm pas 2 minuta shfitoi një 11 metrësh, por gjuajtja e Rianezës u ndal nga portieri kundërshtar. Rezultati nuk ndryshoi deri në fund dhe miqësoria e parë u mbyll në barazim 1-1. Kemi bërë dy ndeshje me Kosovën, tani do bëjmë dy ndeshje me Maqedoninë dhe do vlerësojmë lojtarët më cilësorë, cilët do vazhdojmë pastaj në U17, U19. Janë ndeshje të mira, po ta shikosh janë të luftuara, përpiqen shumë, japin ka cilësi brenda, ka. Ky është qëllimi. Është një ndeshje shumë interesante. Në këtë moshë më të vërtetë të luash kështu është bukur. Dhe qëllimi jon kryesor është me këto grup moshe të luajnë futboll, mos ngarkohen shumë tepër me rezultatin. Dhe me të vërtet ishte interesant. Takimi dytë miqësor Shqipëri U15, Maqedonia e Veriut U15 do të luhet të shtunën më 24 gusht në stadiumin Skënderbeu në Korçë në orën 17.